Islami në përmjet haditheve 3. Tradhëtia Të privohesh nga dashuria Allahut e Allahut të lartë madhruar, është dënimi mëj madhë për një njeri dhe asë një tradhëtar nuk du ta ameritoj dashurin e ti. I dërguar i Allahut i kanë dëshkuar në mënyrën më të ashë për atat cilët kanë tradhëtuar qëllimisht e parësyë. Gjëtë luftës e hendekut, ushtëria i dhujtarve të mekës bashkë me alaat të tyre, e rrëthoj me dinën me dhjetë mi ushtarë. Si pas marveshje së nënshkruar mes muslimanëve dhe hebrejve, duhe që ndo një sulmi të mundëshëm t'i kundërvijeshin të gjithë bashkë dhe të gjithë bashkë të mbronin me dinën. Por fisi benu kurejda, të cilët kur panu shtrin shumë të madhe t'i dhujtarve me menduan se ju dha mundësia për t'ja zjesuar muslimanët, nuk deshen t'a humnin të mundësi dhe filuan të vepronin në kundërshtim me marveshjen. Gjatë rëthimit të hendekut, muslimanët, më shumë se me ushtrinë dhjetë mishe të idhujtarve, u morën me parandalimin e sulmeve nga fisi Beni Gurejda, përjetuan vështirësit më dha për shkak të kësaj të Fisi i Gurejda nuk u mjaftua vetë me ndihmën që u dhani dhujtarve, por dhe ndosen edhe për t'i sulmuar muslimanët. Kur u arriti ky lajm muslimanëve, Ata u shqetsuan për fëmijët, të moshuarit dhe të doptit që i kishin lën pas në Medin. I dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, disa herë të ndoj të arinte në marveshe me ta, por ata nuk pranuan. E bubekri duke rëfyër shqetsimin e përjetuar në atë kohë nga fisi i Kurejda, është për e urë kështu. Frika që ndjenim nga fisi Benu Kurejda për fëmijët dhe familje tonën Medin, ishte më fort se frika që përjetonim nga kureshët dhe nga gatafanët. Ditët kaluan me trathëti në fisit kurejda, por punët nuk shkuan as pak si që i kishin parashikuar ata. Ata vërtet bërë një logari, por edhe Allahu kishte një logari për atë që ata fshihni në zemrat e tyre dhe atë që e shfaqni. Allahu i madhërishëm sërish nuk e la pandihmë pe i kamberin e ti o besimtar, kujtoni mirësi në Allahot kër ju erdi një ushtri, i dhujtarës, e në dërguam bita erë dhe një ushtri, e që ju nuk e shiknit, dërsa Allahu i shetë gjitha ato që bëni ju. Lufta e hembekut që zgjati rreth një muaj dhe që i bërit kalonin ditë shumë të vështira të dërguarin e Allahut dhe ata që ishin me të, me ndihme në Allahut më në fund kishte përfunduar me fitore. Dërguar i Allahut pa që a qovë në bitë, në mëngjesin e fitores, vëzhgoj vend fushimin e braktisur të ushtëris i dujtarve dhe u këthyen me din. Gjith të gjithi shin lodhur te i masët, por të gjithve u vërtitej në mëndje kërkimi i logaris për trafti e fisit kurejda. Edhe Allahu i lartë madhërishëm kishte urdhëruar, Nëse ke frikë se ndonjë fisë e thyen besën, edhe ti prishem marveshjen në të njëtën mënyrë, sepse Allahu nuk i do ata që të rathtojnë. Edhe i dërguari i Allahu të veproj në këtë drejtim, u dha urdhër sahabve që të lejmë kështu. Ku shdo që ka dëgjuar dhe është bindur me respekt, të mos e falë në mazin e i kindis, para se të arri në vendbanimin e fisit kurejda. Ky ishte një kushtrim, ishte thirje për ekspeditën që do të ndërmere kundër fisit kurejda, sigurisht që do të kërkoj logari për traftin e bërë. I dërguar i Allahut ishte përgatitur me ko për ta kërkuar këtë logari, kishte kë njëshur par zmoren dhe shpatën. Unisen muslimanët dhe arritën para kështjela së fisit kurejda. I dërguar i Allahut kërkoj të fliste me parin e fisit kurejda, Por ata ju përgjigjen me shigjeta e gurë të dërguarit Allahut, i cili po i afroi kështjellës tyre. Tani më kishte filluar rrethimi. Sa më shumë që zgjaste rrethimi, aq më shumë vijej në vështirësi fisi Kurajda. Ata i bën propozime të ndryshme të dërguarit të Allahut me qëllim që ta përfundonin rrethimin, por ai nuk pranoi. Më në fund, i përcollën të dërguarit Allahut propozimin që nëse do të cakton të një arbitr me styre, ata do të pajtoheshin me vendimin e ti. I dërguari i Allahut pa që qofën bitë e pranoj këtë propozim. I pyeti se cilin donin për arbitr. Ata thanë se mund të zgjidhnin sad i bën muadhin. I dërguari i Allahut e pranoj edhe këtë propozim të tyre. Arsyeja që ata propozuan Sad i bën muadhin, ishte se ata e kishin mik të vjetër. Sadi, i cili u caktua si gjukatës mes dy palve, ishte plagosur gjatë luftës e ndekut dhe po shëroj nga plagët në një cep të gjamis. Pasi u caktua gjukatës unë ngrit dhe usod në fush betej. Atje e priste i dërguar i Allahut, pa që e qofë mbi të, i cili e njoftoj se ishte caktuar si arbitër për situatë. Sadi, i cili e dinte se shumë antar të fisit të tij e dinin miqësinë e tij të vjetër me fisin Kurejda, pyeti nëse do të pajtohej gjithkush me vendimin e tij. Të gjithë të pranishmit u shprehen se do të pajtoheshin me vendimin që do të merrte ai. Atëherë Sadi e shpalli kësaj dënimi në tradhtis. Ebrejt do t'i braktisin armët dhe do të dorëzohen. Meshkujt në mosh do të vriten. Gradh dhe fëmijët do të merren në robër. Pronat e tyre do të konfiskohen. Ky vendim i Sadit i shtyu në dëshpërim hebrejt dhe i gëzoi muslimanët, të cilët panse se tradhtia e tyre nuk do të mbetej pa ndihmuar. Edhe i dërguari i Allahut paqja qof mbi të e aprovoj vendimin e Sadit duke i thënë: Ti vërtet more një vendim për ta në përputhje me vendimin e sovranit absolut, që është Allahu. Sadi, këtë vendim me gjas e dha në bazë të të uratit, sepse a i prej shumë kohësh i njikhte mirë hebrejt. Edhe fisi kure kërkuan gjukimin e ti për shkak të mardhënjeve të vjetra që kishin me të. Veç kësaj, edhe mos kundrështimi i këti vendimi nga hebrejt e fisit kure pasi u shpall, rrjedh nga fakti që ishte një vendim i marr në përputhje me librin e tyre të shenjtë, sepse vendimi i Sadit ishte po ai i Teuratit për rast të ngjashëm me këtë. Kur të vish para ndonjë qyteti për ta sulmuar, së pari do ta thirrësh për paqe. Nëse e pranojnë këtë dhe ti hapin dyrt, atëherë të gjithë banorët e qytetit do të jenë skllevrit të tu. Nëse nuk bëjnë marveshje me ty dhe duon të luftojnë, atere do t'i rëthosh. Dhe kur zoti të ta japë ty atë, atere gjdo mashkull do t'a kalosh në shpatë. Por gratë, fëmijët, kafshët dhe gjdo gjë që gjendet në qytet, do t'a marësh si plaqk lufte për vetë. Dhe do t'hash pronën e armijgjve të tu, të cilën t'a fali zoti ytë, Allahu. Si përfundim, e brejnë të fisit kurejda, në ditën kur i dërguar i Allahut pa që e qofë bitë dhe besimtarët kishin më shumë nevoj për ndihme në tyre, me gjithë marveshen dy palqen mës tyre, ata i braktisën, madhja u shpallën luft, muslimanve. Kjo ishte trafti e pastër dhe ishte të e bërë ndaj Allahut dhe të dërguar i të ti, pra ndaj kurse si, së të mbete i pandëshkuar. Si pas shpaljes Allahut, ata në fakt kishin të rathuar vetën. O besimtar, mos e të rathoni Allahun dhe të dërguarin, e mos i të rathoni amanetet me vetë Një shoqëri tjetër e cile e të rathoi të dërguarin e Allahut dhe të cilet undëshkuan në mënyrën më të ashpër, ishin fisi urejne. Një grupi fisit urejne erdhen me din pran të dërguarit Allahut dhe deklaruan se kishin pranuar islamin. Pas i këta njerës, duke thënë, o i dërguar i Allahut, ne kishim tufa me kafsh, nuk jemi shoqeri që është marrë me buqësi në tokat u ujshme, pra nda jemi mësuar me jetë në shkretirës, nuk në bëri mira a i Medinës, shprejen se nuk donin të qëndroni në Medinë. I dërguar i Allahut, pa që e qofë mbi të, u tha atyre të shkonin në kullotën këndodheshin dhe vete zekatit, me bariu në tyre dhe të vazhdonin një jetën duke pirë nga qumshti atyre dhe Amtarët e fisit u rejne, shkuan atje, u ushqyën me qumshin e dhe e morën veten dhe i mblodhën fuqit. Por kur mbritën në vendin e quetur Harre, e refuzuan islamin. Pastaj evran e vranë bariu në të tërguarit Allahot dhe e morën me vetët tufën e dhe kur i shkoj lajmi të dërguarit të Allahut, a i me njëherë nisi një njësi për t'i kapur. Njësia që i ndoqi, i zuri dhe i solin me din. Këta të rathëtartë të cilët, duke mohuar gjithdo të drejt dhe duke të rathëtuar gjithë shka që kishin dhe të gjitha favoret që u ishin bërë, i dërguar i Allahut pa që e qofë në i dënoj në mënyrën më të ashpër. Nga anë tjetër, ata që i kanë dëtyruar të trathtojnë, që kanë trahtuar për të ruetur jetën, pronën, familjen e tyre, nuk janë konsideruar njësoj me ata që kanë trahtuar me vullnet të lirë dhe prandaj janë falur. Ashtu si Hatib i bën Beltea, i cili me antë një letrë të ndojt i lajmëron të i dhujtarët e mekës për përgatitjet e fshekta të të dërguarit Allahot për shlirimin e mekës, Hatibi u shkroi një letër Mekasve ku i njoftonte se i dërguar i Allahut po përgatiste një ekspedit ushtarake drejt Mekës. Kurieri që e kishte letrën me vete u kap dhe letra ju sol të dërguarit Allahut. Disa prej sahabve që e morën